Përshëndetje kusën rap, përshëndetje drejt për drejt nga studio radio dhe televizionit Mitrovicës këtu nga Rapëdia Folklorike nga studio e cila transmeton tani 5 vite të mbarat të emisionit Rapëdia Folklorike. Përshëndetje nga miku juaj Nasser Fizullohi i cili edhe sonte do të udhëtojmë 2 orë së bashku me folklor, me nota të bukura, me tela të me gishta të artë dhe me zë të bukur të cilët këta tre bylbyla të cilët i kam ftuar në emisionin tim do të interpretojnë vetëm për juve të leshikus të ndërruar. Përshëndet të gjithë juve të cilë sonde keni vendos të knaqemi me muzikë folklorike, natyrisht të gjitha ta që na përcilën në frekuenca 99 MHz, në radio program, në Radio Mitrovic dhe 22 UHF të televizion Mitrovic, me kablovik, edhe me satelit, edhe me krejt, me tona të jemi, pra e kena mdu botën në televizionin Mitrovicës, kuptot, jemi më të fortit, apo jo të leshikus të ndërruar. Çka t'ju them tjetër? Përshëndetje edhe për ata të cilët na shikojnë në diaspor, sidomos për bashkëdhetarët tonë nga Kanada, të cilët më shkruajnë në email adresën si dhe në Facebook dhe na përkrojnë, na çojnë sugjerime dhe dhash zotin na me kamera ka dalë atje në Kanada me incizu edhe na ud atje se ka atje shahira të cilët ju ka, i ka marrë mallin me kopë qiftelinë, sharkinë me knu për popull. Përshëndetje edhe musafirët e mi të cilët kam një nder, një respekt veçant, të cilë kanë gjithë kohë, kanë jënë trima, sepse, thëmë, trima nuk është trimni e vogën me orë drejtë për drejtë me kënu, apo jo, Remzi? Remzi Ajrizi nga Reçaku. Përshëndetje për di. Po në prezentuash mas pari, kush o Remziu, kush jënë shukët e tina? Përshëndetje për ftesën, këpër është shukën Selatin Mehmeti, nga Reçaku, Rëmzim nga Zia nga Mëlla Pulqët dhe të ashtu në Rëmzim nga Rizi Gara Shoko. Ne bashkëpunim të kënë rrëth 6-7 viteve. Jemi shok që 6-7 viteve. Në ashtu në ende të punim dhejt muzikës, për të një. Besoj që në shkaj shumë një. Pa me dyshje, sepse me të vërtet e keni instrumentat që kanë një tingull shumë të mirë edhe të bëjshëm kështu që bashkimi dhe të ketë punë pak me miksetin e zonit që se me të vërtet për juve s'ka nevoj mikrofona ose për moshni kështu. Pra, të leshiku me ndërruar këta e në rapsat nga Reçaku, unë e thëmë nga Reçaku ku ka filluar një pik historike për gjithë kombin shqiptarë. Një pikë ku është, ju ka thonë, dëdo të shpreja ato darvile që bolë mo me trauma, bolë mo me vrasje dhe i mëshojmë i njekin piktuit pra shkijeve i kina njek piktuit njere për gjithmonë. E këto kongë të tyne, rapsatve të cilët do të interpretojnë bashkë për ata do të lidhen edhe për herojt të kombit edhe për herojt të cilët kanë vdek për këtë tokë, natyrisht që ne sonte në Mitrovic ta mbajmë programin lirë me rapsat të cilët i ftojmë përgjot shtune drejt për drejt në studion tonë. Shkojmë me kongë të cilat këta mishtemi të ndëruar do të interpretojmë dhe për ju të lëshikus të ndëruar drejt për drejt për mes valve të radio dhe televizionit Mitrovicis. Shkojmë. Yeah.
Oh, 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 oh
regia një kane mare fjall, bire mali jale punë shkele gar. Në zbërë në fjall, kur shpjet për murin, rave një shkall për sedë dhe kurin. Në rea më stoku dhe hos për shëniku, dojë kënu kongë në taksi. Thank you.
oi na niște șor. S-o ce nu guțăi, s-o teme bojor. Se lași dor poteror, costriot de plat. E merge de moi nor, tu-i ghetenă de strat. E pașa sinte boli, I'm tired.
shqipëria. Kanë pas në tahir Sinoni, jam tahir shqipëria. Thank you.
Marketingu të ato shpjesë e romit të gjitha programet të Telejonit Mitrovica shkotani me programet të rapidis për teleshikus të ndëruar tash është ora 10.22.20 Shëndet e shkën, shëndet e shkën, me një mes me një shëndet dhe të dërgon në pra 1.4.6.1.4.5 Falimderit Avdyl për shëndet e dhe për ty për gjithë dhe të jerus të rapidis për rike ndërsa vlen të apërmeni një person shumë të veçan për muaj, një shok shumë të mirë i cili kujtëse për pamjen time Kështu me ma ndrejt frizuren Kështu zylyft është Roma frizeri cili e ka ndur të orta në qenë të qytetit të Mitrovicës vizitoni pra atë berbomit të në këtë dhe me dhe vërtet nuk zhgënje Roma për shëndetje për ty i ndëruar Shkujmë tek një për shëndetje tjetër e cila në ka rritu në 044-144-145 thot ju për shëndes Ali Qili nga Feringeni i Gjermanis për në knasht O Zotë ju knosë të pazni, kemi Avdyli, prap një Avdyli në përshëndet nga Ontario i Kanautës, i cili në respektonë, natyrisht me një SMS, thot i sholla sa më shpet Shqipni e bashkume, po na e na bashkume mëte, se aty veç një kofe është provizori dhe ka daldali heket edhe jo, apo jo, Isak. Shkojmë, kemi Metin, i cili në përshëndet, Meti përshëndet edhe për ty, Po thot, po haru, dje me qika, sa me pos kur 2 Mitrovica. Naseri e mrekullushin ju përshëndes rapsodi, asë në kryeziu me këtë gëmagimin, qëtimi, adhurimin dhe altinin, zemrat të nëft, o Shahira. Thot që të bacazem, falim dhe të përshëndet edhe për ty, shpresaj se dhe ti shpet ki me ardhë, që të me na knu me në knoqë.
Përshëndetje Zahira dhe gjithë reshaku të shend historik, ju përshëndet Sami i Bishin nga Druari. Pra, Ragi Pasolli në përshëndet prej Amerike, Zahira i përshëndesin me zemër, ju uroj gjithë mirat në jetë, pra, faleminderit Ragi, përshëndetje edhe për ty. Kalojmë tek SMS-i tjetër, Raif Neziri të përshëndet ty nëse dhe rapsot nga reshaku, legendarë, mundësish me këngën e reshakut. Vazdojmë Nexhmi Maksutin nga Stanovës i Ullit, po ashtu nga ka përshëndet. Dhe Vlëzret nga Klina, Skenderoj, Kastriotit dhe Meritoni, si dhe Nipi, Kju nga Polasi, ju përshëndesin shumë, dhe ju përgëzojmë për emisionin. Mirë mama, shumë respekt për ty nëse dhe Shairat përshëndet Astrid nga Vushtria, për mdjetë se përshëndet edhe për ty një respekt i veçant. Kemi Selatini me Shok Knofshi gjithmonë proqema nga Gadimia, Mentori nga Polasi, nëse prap ju përshëndet, kemi Sulemoni nga Metegovci, po ashtu në ka dërguar një SMS, një përshëndetje special shkon prej për nasen nga Afrimi. Faleminderit Afrim, përshëndetje edhe ty një përshëndetje speciale. Kemi përshëndetje se njerë të Shahirat këndoni, mosu nani se shqiptarie e konë dur, krejt balkonin, ju përshëndet drejton Dumnica, që ashtu është drejton mosu nale dhe. Naim Brahimi, muzikon të ju përshëndetje ty nëse përshëndetje kolit Shahirat. Naim Brahimi, faleminderit përshëndetje për ty. Në ranë edhe njeve dhe gjithë shikus të televizionit Mitrovicës me prezencën tonë në emision këpër të rapsodin. Kemi Erdoni Erioni me një këngë, Thret Prizreni Mëri Shkodër, duke të shkuaj e maherët. Shkojmë, mërë mama ju përshëndes se shumë i përgëzoj për emisionën, për ju ljosi sa ma shpejt të cilën në studio Litin e Vitin. Ata kalëzojnë se, pra, folklori, kadri, aga përshëndin. Kadri, Liti e Biti, jënkon, këtu, i konftu edhe disa herë, anton po, po, ometën me po. Ju bënë selam, pra, që mund është bina, s'ka problem, ja vëcaktojmë terminin. Ju përshëndesim unë Donjeta Laura nga Peja. Faleminderit, përshëndetje për krejt Pejen, pra, dhe, naturisht, Peja është Pej. E ko ajrën e pasit, është rrugova e ne. Nërsa, për disponime ju, teleshikus të ndëruar, ta të rapsat do të nëndërojnë me muzik të mirëfilt folklorike që me takno shpirë. Qip një qajat që ta është ka dojë rëzini dhe ngoni muzik. O, që qip një do të kësë uresh, mos me pëmër laj me laj, ku të të laj për ture, o, zaj se shqipër, me laj laj. Didn't know.
edhe për ju të nderuara. Kalojm tek Sadik Ayet Boletini, po ashtu na ka përshëndetë dhe na ka nderuar me një SMS. Kemi përshëndetjen tjetër nga Flori, nga Danimarka, Kolding, Danimark. Pra na përshëndet dhe na uron gjithë mirat pra me emisionet tona të cilët ne kënaqemi në diaspor. Faleminderit Flori, përshëndetje edhe për ty. Egzoni nga Begraca, Kaçanikut, po ashtu na ka dërguar një SMS. Kemi Selim Shabani nga Jezerë, si Ferizot, të përshëndes të këngëtarët dhe janë këngë të tyre janë si Ari. A mundëm me ta ngua dhe ty zërin në i herë të kënue? Selim, une nuk këndoj, për fatë keq, këndoj në vetë nga një herë kështu, po këtë ju lo shahirave të cilët janë musafir në studion time, në studion televizionit Mitrovicës, pra të cilën kanë një respekt veçantë, sidomos që nga Reçaku heroik. Thot, prete, prete, ju lum goja nga Jetulla dhe Fitim Jusufi nga Shupkovci. Faleminderit Jetulla, përshëndetje edhe për ty dhe gjithë Shupkovcin. Kemi Tung Mitrovic, përshëndetje nga Selati dhe Rama nga Reçaku. Përshëndesim rafsatet me një këngë të dëshmore mundësisht. Kemi një përshëndetje tjetër, ju përshëndet, i përshëndet Reçakun, zemër ju knuft, ju përgëzoj. Nuk kemi emër. E kemi Broha me vllazni prej Prishtinës, po ashtu na ka dërguar një SMS. O ne kemi Shaira, ju përshëndet mentori. Mandej kemi përshëndetje zemra ju knoftë Shaira, a bën edhe një herë kreshtet e Kosovës bashkimin nga Finlanda. Faleminderit bashkim, përshëndetje edhe për ty. Jetmir Hajrizi nga Reçaku, i përshëndes Shahirat. Kemi i përshëndes Nuradin Ademi nga Druari, i përshëndes Shahirat, shumë zemra i knoftë gjithmonë. Pra, këto ishin SMS-at të cilët jonë SMS-at e fundit për këtë emision të Teleshikues të ndëruar, sepse në kanë mbetur edhe 12 minuta deri në përfundimin e programit të Rapsodia Folklorike, por vetëm për sonte. Ndërsa, ne e kryem SMS-at, kam jetë vetëm edhe, qka, vazhdojmë me kongë, natyrisht, për këto 12 minuta, ne do t'ju kënaqim zemrat e juaj të fladitim, besoj që i keni qitë turën e dytë çajave. Vazhdojmë. Nan kon sabna
Ja, në herë dhe fundi vetëm i këti emisionit, personë të telishikus të ndëruar për këtë shtune. Unë i përndroj rapsodet të cilët gjatë gati 2 orë kënë performuar për mes valve të televizionit Mitrovicës me muzikë të pastër folklorike. Faleminderit edhe një herë. Më mzet diçka për fund të këtij emisioni të një dy fjalë shkurt kështu. Për gjithë shikuesit, gjithë adhuruesit, ka shumë SMS-a që nuk kam shumë memri mi lexue. Përshëndetje besuare. Faleminderit për ftesën në mikritjen dhe gjithë i uroj përmes të televizionit. Faleminderit edhe një herë, edhe shpresoj që do të foli edhe aty që s'na mund me realizuar dëshira po, për kontira apo për shkak të misionit. Po. Ku është saktuar? Po faleminderit edhe një herë për mundin që keni bërë. Shpresoj që nuk do të jetë edhe takimi i fundit i juni. Apo jo. Teleshikues të ndërruar, edhe një herë dua falenderoj Higher Style, pra i cili është Ramen, posaçërisht i cili përkujdeset për dukjen time personale. Dhe është në qendër të Mitrovicës, pra Higher Style, dhe falenderoj gjithë sponsorët tjerë, edhe më së shumti kanë. Është autoshkolla, pra Naki, mandej kemi Binin dhe kështu me radhë. Edhe një herë ju falenderoj edhe shihemi në shtunave të tjera, shtunën tjetër, prap rapsat 3 dhe natyrisht. Ju dëshiroj gjithë mirat në jetë, dashuri, shëndet dhe gjithë mirat. Pafshim.